Betonizimi i Durrësit është një nga shqetësimet kryesore të banorëve të qytetit vitet e fundit. Referuar të dhënave gjatë zbatimit të projektit Mushkëritë të Gjelbra për qytetet tona, një platformë alternative për monitorimin e sipërfaqeve të gjelbra, vjet re një reduktimin ndjeshëm i hapësirave të tyre. Konkretisht Durrësi në vitet 2015-2020 ka humbur 8.7 hektar gjelbërim, duke pasur ekzistues vetëm 23.53 hektar. Prerja e pemëve dhe zëvendësimi i tyre është një tjetër problem paralel me betonizimin e qyteteve. Kështu, në sheshet kryesore të qyteteve pas projektit të rilindjes urbane, bizotërojnë palmat, të cilat klasifikohen si mbartëse të shumë sëmundjeve dhe të ndjeshme ndaj ndryshimeve klimatike. Po kështu, mbjellja e fidanëve apo e drurve të rinj rezulton një tjetër praktikë e gabuar. Në datën 6 prill në Durrës në rrugën Egnatia u prem pemët e kumbullës si pasojë e projektit të rikualifikimit të këtij segmenti. Një situatë e përsëritur në qytet. Në kusht të vitit 2018, ekskavatorët e bashkisë shkulën rreth 25 pemë rapi, të mbjella 50 vite më parë në kuadër të një projekti për rivitalizimin e zonës, si kushtoi buxhetit të rilindjes urbane 2.5 milion euro dhe i zëvendësoi pemët disa metra të larta me drurë të rinj. Përfundimi është një Durrës i betonizuar, më pak gjelbrim, me më shumë qytetarë të pak nachur.